I ndarë prej vitesh nga bashkëshortja e ti, Ziveri ishte baba i dy fëmijëve. Fëmijë të mbarë që jetojnë me të amën diku në Libof shtëfierit, të paqëm, e dukshëm të rritur para kohë nga dhimbje e një humbje të madhe. Distanca nuk i kishte penguar të ishin pranë, sepse në fakt ata ishin të pandarë, ashtu siç janë të lidhur edhe sot në ëndra, të vetmet momente ku Ziveri nuk largohet kur nga të dashurit e tij. No, ishte me fëmijët, ishte shumë i dashur. Ishte, unë mbaj mend që kur vinte në fshat, që veja në fshatin e tij, mirë të i mblidhte gjithë fëmijët, i hipte në makinë. Me ato mundësi që kishte, venin në Gjirokastër, në për qytete. Edhe gjithmonë tregoi i dashur me neve, ishte njëri i mirë. Patjetër, me mua një herë, me aq sa kemi kaluar, ka qenë shumë baba i mrekullueshëm për mua. Edhe nuk e di njeriu më i mirë. Ana kërkon. Ana nuk druhet. Nuk tërhiqet. Nuk ka frikë. Ana ditë shikoi dhe të ndjej rrymën e një jete që e ka vënë në një provë të fortë, një provë të dhimbshme që në moshë të njom. Më shumë më madhi për fytyrën e ti. Edhe sikur të paktën ta shikoj edhe një herë, ti thoshe ato, nëse ta dija që nuk do ta kisha, më do të kisha thënë gjithçka që doja ti thoshe për herë të fundit ose. Nëse kishte ishte i pakënaqur nga unë, çfarë doja që ti bëja. Më madhi, nuk do ta harroj asnjëherë. Do më jepte në një këshill, do ta mbaja. Do ta kisha kujdes. Nuk ka rritë që t'ja thoja ato, nuk ka rritë që t'ja thoja sa shumë mendoja. Kam gazetat këtu edhe, i shikoj gjithmonë fotografinë e ti. Po prap nuk është njësaj si ta gem. Se do, nuk mund të flasësh me fotografinë, nuk mund të flasësh me një karton. Normalisht bia është shumë lidhë me të atin. Ashtu isha dhe me papajnë tim, më të i tërkëja qdo gjë hapesha, me të flisja, gjatë që më ndodheshin në shkollë. Kaloja mirë, normalisht. Dhe, nuk e, pëse, unë vetë nuk dua ta besoj që nuk e kam e pranë. Ashtë e vështirë normalisht për neve, jo vetë për mua, për dhe për vlajnë, që të humë një prindë. Unë për shumë tani shikoj shoqit e mia, dhe kur bëjnë në një asursion, në gjë kështu që nuk vete, ti e vket, normalisht, po da kisha babin, do më ndihmonte, do më mblidhte, do më mblidhte. Ai ishte njëri përse e vran. Dhe do doja që në një mënyrë apo në një tjetër të vinte drejtësia, sepse edhe neve ndihemi më të qetë. Dua të humbësh një person të familjes tënde vetëm kot. Ai nuk unë të paktën nuk e kam parë në televizion të mendonin gjë. Ata ishin gjithë ata njerëz pa bënë thjesht përinde. Sot kisha një hall, kisha një problem. Sikur të takoj e të më jepje një këshill, të takoj e të më jepje një përqafim, të tregoj se ku ndodhej problemi im, të takoj e të shpreha çfarë ndjeja, të thoja se sa shumë do doja, të thoja se jemi një, do të doja që ti kur mos të kishe ikur. Se besoj se më në këtë jetë nuk do të shikoj, ndihem fajtor që ne të dy nuk bizedonim, të tregoja çfarë unë përjetoja. Nata yje plot, për te i tyre shkoj, sytë mbushur me lot, të vetë me lutjen shpre, eja babin, eja ta. Se nga pëtët e tira i nuk ka qenë
lesk për shumë, ose në një tjetër që e more, e hole, e grise, ose në gjyshoj, ishe njeri. Ishe njeri për më, unë isha baba. Më ndihem më shumë dhe unë duha që dreshtia të vejnë në vend. Ëndra të përzhitura që zën njëra tjetrën në një të ardhme të kushtëzuar nga e sotmja, në një të ardhme në emër të drejtësisë, një drejtësie që duket e humbur, që duket e zhytur thellë, shumë thellë në tunelet e padrejtësive njerëzore. Ku ishte papi gjatë, edhe unë edhe ai shpeshherë shikonim, domethënë nëpër kinema këtu, shikonim filma, shikonim, rinim shumë pranë televizorit dhe që të dy e kishim shumë qejf që unë të bëhesha aktore. Dhe edhe unë kam shumë qejf që të bëhem aktore, po në qoftë se nuk e vën këta që janë në pushtet ose në qoftë se nuk e vë ky ligj, të drejtën e babit do përpiqem të studioj vetë për drejtësi dhe do ta vë unë të drejtën e babit. Është e vështirë të largohesh nga sytë e anës, nga forca aq e vogël dhe aq e madhe e saj. Në shtëpia rregulluar pas një donacioni ku jetojnë dy fëmijët e Ziverit, nga motra, vllai, nipi i tij, nga gjithë njerëzit që mbushnin jetën e 48 vjeçarit, që ende edhe sot duket sikur kalthet nga përtej me zërin e tij. Duket e kalbët koha, e qelli peshon sa një jetë në shtëpinë e Aleks Nikës, diku jo larg qytetit të Lezhës. Aty janë ngujuar shpirtrat e familjarëve të tij, mes mureve të një shtëpie ku miqt janë gjithmonë të nderuar, ku miqt gjejnë gjithmonë mirësinë e pastërtinë, besën që ngrihet denjësisht mes mureve të lyera nga sakrificat e një jete të kaluar në mërgim. Gjithanë është fotografitë e ti që duket si kur kërkojnë ende të përkëdhelin, të mbrojnë që prej së tejmi familjen, prej së cilës u largua në mënyrë të papritur, në mënyrë të pamenduar, në mënyrë të trisht, në mënyrë të pashlyeshme. Unë e quj se e kam gjallë djallin, am kuptan, sepse si ka boj një të kesh kërku, se ka lejë, ka boj 36 vjesh, i ka vra që lejmë shonaj. Ne nda mungon njeri më i mirë që ka pashkuja. Dhe më thanë, gjithë zona ka pas respekt. Ai nuk ka qenë si më thënë ideali Zotit në atë kuptimin kështu, po ka qenë djali mirë me gjithë. Edhe mungon njeri më i dashur në shtëpis. Ka lanë nusën 27 vjeçë. Di vajzat aty. Motra, babë, tani ka lanë të varfën, në ka sakatu. Edhe si kur t'i kishe 4 djemë, ata nuk më zëvendëson Aleksin kush. 4 mi pas në shtëpijë më sonë i këtu, me ju. Amelia e Mentila, dy vajzat jetime të Aleksit, shikojnë të pafajshme, presin të pafajshme, hedhin shikime kuturu, a thua se nga dera do të hyjë sërish baba i tyre. Do që katë shtrënguar pas fotove, pas kujtimeve, pas dashurisë që shpresojnë të pikojën dhe nga diku për së lartë. Ato nuk e dinë, nuk mundën e ndetë kuptojnë mungesën e babi Aleksit, si që thrisnin mes belbëzime shtë vogla. Amelia sot 4 vjeqe të regon fotografit me të atin, nërsa Mentila nuk mund të mburët as qoftë me një të tillë. Aleksi nuk pati mundësi të bënte as qoftë edhe një foto me vajzën e tij aso kohë vetëm një muajsh. Unë nuk më punoj gjinë satrunit. Am kuptan dhe më thënë, kam do gjana si nuk i kam pasur në to, dhe më thënë, harroj gjana, si është edhe familja, edhe fisi jo, në thot në ka fik derë. Lullzimbashe, se liberisha më kanë bërë gjakun, sa të egzistojnë në bota. Nuk vritet njeri këtë, dikur vritet njeri kur ta vërtetoje, e regulore e kushtarake se ka zbatu regulore nga disi. Nuk ka zbatu regulore e kushtarake, ka thyrë regulore e kushtarake Shqipnisë, e gjithë botës. Vërës e këtë. Nuk ka motiv. E s'ka burnia i. Du të zerë, ka për të zerë ata.
do të marrojnë sa do të marrojnë, se e ka atë mrillun atë punë, do të shkojnë gjizë taksë. Me tanë dokumentet e shtetit kam përshkun gjizë taksë me zërë leksi. Sa liberi shënë gjofë se hinë vërë, a që s'ka nuk ka shë e bakush. Ndjenjë, shumë ndjenjë që derdhet nga kudo, që lexohet kudo e që mplekset me përditshmërinë e mërzitshme e të bosht pa njeriu në zemrës. Gjithçka, përfaqëson të çdo gjë. Ishte alegro, i sjellshëm, tamam një pren, bashart, i mrekullueshëm. Ço të them, fëmijë i mrekullueshëm për prindërit e tyre, për motrat, punonim tan bashk. Me motrat dhe ama gjithashtu ka punuar shumë fort, babi po ashtu. Delnim, shëtitnim, si një familje normale, si një familje tepër e lumtur, nuk më të them e lumtur, dhe ti ishte pak, po tepër e lumtur. Raimonda përpiqet vështirë të ngrerë themelet e një jetet të mbështetur mbi vajzat e saj, mbi familjen e Aleksit, mbi dashurinë për të që i lexohet qartazi edhe sot në sytë e saj. Është një plagë e hapur, një plagë e thellë, një plagë që s'mund të mbyllet e s'mund të tretet kurrë. Tash, duket se me pajetuar pak, jo pak, po errësirë. Një pjesë e jetës është komplet e ndërmuar. Gjysa e jetës është e shkatrume. E zemra ndame, normal që është një ndame për gjysë. Një herë u bashku, pastaj u nda për gjysë për sëri. Kam dy fëmijë, e plotësojmë për gjysë se e vendin e tij se zëngosh. Nuk besojnë më në drejtësi, sepse drejtësia sot për ta nuk ekziston. Nuk ishtë ndjera zgjë, as edhe një zëth i vogël për mes të cilës të varin shpresat për një zbardhje të së vërtetës. Dy vjetë të shkuara, dy vjetë të stërgjatura të mundimshme që s'kanë sjell asgjë. Asgjë, thjesht, asgjë. Një shtet që i vret tjatin, fmive, që mund presish, edhe nuk je pala drejtësi. Nuk je pala drejtësi, të paktën ta dim se kush, si edhe pse. Si edhe pse, nuk e di. Dali shthjesht më shok, nuk e shtë në lume me dali. Nuk e shtë në lume, mërë, bani protest, gjithë kush e bani protest. Për jetë matë mirë. Ashtë kënë prind, ka menu për fëmijët e vetë. Thjesht, nuk i ka pëlqy i diçka. A i ka shku me dorë në gjepë, ati se e dini edhe vetë, mund të gini pa, e ka pa të gjithë bota. Pse? Thjesht, pse? E ka bënë.